Alors on danse. Gazi, në fakt lajmi më i fundit i opozitës është që Lul Basha, kryetari i Partisë Demokratike, ai thotë që është zgjedhur. Ka bërë një përjashtim, ka përjashtuar 11 deputetë të tjerë. U mendova se ishe edhe ti brenda në listën e përjashtimit, por nuk ishe Gaz. Ishin sa të tjerë, në fakt më së shumti ishin njerëz në fakt jo shumë të njohur. Nuk e di, ishte edhe Alizoti? Po. Ishte Mar Alizoti, ishte edhe ky Gjek Marka, më duket? Jo. Jo, Gjek Marka jo. Dhe të gjithë pyetën tani kur do vi radha e Gazit për të përjashtuar Lulin. Për të të kanë ftuar sot, ti qesh, ka shumë njerëz që thonë që merrni Lulin me të qeshur ose merrni seriozisht. Duke vlerësuar që partia e tij në fakt nuk vlen sepse ai ka vetëm ku diun, ka vetëm 8 mbështetës, 8 deputet pak në parlament, por ndërkohë kjo do vërtetohet në zgjedhjet e 2025-s, nëse s'do kemi përpara, se sa mbështetës do të ketë Luli që s'do kandidoj. Në fakt, Gazi, në këto momenti po flasim për teksat e Lulit, nëse do të na thuash ndonjë gjë mirë. Çfarë po ndodh me këto takimet? Vazhdojnë takimet, pra se thua grupi po konsolidohet, 43 deputet që jeni total apo apo kam betur në mes? Pas do të kenë dhe kolegët e mi ndoshtë në i pyrë për të bërë. Pa tjetër, me shumë kënaqësi. Spari, besoj, çdo opozitar në këtë vënd do donë të gjonte nga se cili për nesh akte që sjellin bashkimin e opozitës. Një pjesë e vogël, ju përmendët deputetin Basha, ka vendosur të ecin një rrugë tjetër, gjykon që opozita bëhet më e fortë duke zvogluar numra, duke vazhduar përçarjen, duke përjashtuar, pra duke bërë akte që në vetvete synojnë zhvendosin vëmendjen. Pra ti sot the do duhet flisnim për Kosovën, në realisht do duhet flasim gjithë për Kosovën. Do ta bëj një pyetje edhe politika në Shqipëri, sepse situata atje dikton që edhe Republika e Shqipërisë luaj një rol, kemi një sjellje krejtësisht pazakont edhe jo të natyrshme të kryeministit për situatën, ne duhet merreshim me këtë çështje. Fiksu do duhet merreshim me këtë çështje, del një shkres që ishin fshirë një 11 deputetë dhe pse nuk ka asnjë legitimitet. Po nga do një shkresa? Shkresa ishte firmosur nga zoti Basha, drejtuar kuvendit Shqipëris. Mos via bishit i ketë quar edhe një shkres që Arjan Çani përjashtohet nga drejtimi i emisionit zone lirë, sepse ka të njëjtën vlerë praktikisht, pra një shkres e një individi. Kuvendi e merë parasysh të shkresë, pa cila shkresë e kësa shkresë në kuvend? Sigurisht që jo. Është e sigur? Krejtësisht e sigur, kuvendi ka një rregullore. Po kuvendi kë njeh për tani? Kuvendi njeh atë që njeh. Unë di që kuvendi i dha drejt Lul Bashës para sa ti të shpërndas. Kuvendi mamë dhe ti bile u azarove me këtë gjë. Jo, kuvendi. Bëre debat madh me kryetaren e kuvendit. Kuvendi njeh atë që njohin deputetët e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Sigurisht që ka një tentativë dhe kishte një tentativë të kryetares kuvendit, po në fakt nuk ishte kryetares kuvendit, ishte, po themi, drejt për drejt Edi Ramës, që të vazhdoj debati i opozitës në parlament. Fiks në momentin ku pjesa dërmuse e deputetve të opozitës vendosën të lidhë me një anë konfliktin dhe ndërtoj një agent përbashkët në parlament, një agent unifikuar kundër qeverisës së Edi Ramës, dolën këto letrat që vinë secila letër nga një javë, pra një herë sjell një letër, shtyn në majoranca një javë, pastaj sjell një letër tjetër zoti Basha, merrmi prapë me një letër tjetër, kësaj jave ka sjell, ne do të flasim për Kosovën, do të flasim për Megonigalin, zoti Basha ka sjell një letër tjetër, do merrem edhe këtë javë me këtë letrën e re. Po kush do merret? Kush do merret? Nuk po flasë partiun në parlament. Kryetaria e kuvendit sigurisht. E fut në renditës. Sigurisht nuk e fut në renditës. Provokon opozitën duke lexuar një njoftim personal të zotit Basha. Sigurisht nuk ka asnjë efekt, dhe ajo vetë nuk i njeh shkresat. Po pse e bën këtë punë pra? Thjesht që ne të futemi në këtë debat. Nëse është kaq flagrante. Do bëj një njoftim kryetaria kuvendit, do ngrihe mund, do ngrihet dikush nga pala tjetër dhe vazhdon konflikti i opozitës brenda parlamentit. Kjo është shpjegim, është e pamundur. Dhe duke u marrë me njëri tjetrin. Kënë sot parlamenti kryetar grupit të Partisë Demokratike. Atë që ke ftuar ti në studio. Gazbar. Po. Një herë zyrtarisht nga parlamenti Gazi. Po patjetër nuk mund ndodhi ndryshe Çani. Kryetarin e grupit parlamentar PD-s e zjedhin kryetarin e grupit parlamentar PD-s e zjedhin deputetët e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Kjo është ajo që përcakton rregullorja. Nuk do jenë më deputetë të Partisë Demokratike. Nuk ka për ndodhur ajo, siguroj unë që nuk ka. 11 që e parë do jenë dhe 2 furra të tjera nga 10 nga 11 të pas. Përveç të deputetëve turne sepse ashtu do t'i duhet për të vazhduar të lodhin. A merr në parasysh tonë kuvend? Jo, nuk merr në kuvend. Dyshimi i përbërjes. Po në qoftë se dakord, sigurisht.
Se ka, shiko, vendi është me nuk do të presim gazin në shkru. Ka rëndësi me kë është kuvendi, pa diskutim kuvendi është me këdoj shërben majorancës. Kjo nuk ka asnjë diskutim. Mi pra, atëherë një sekondë. Ne po flasim për sa ti mendon që është rama nga mbrapa pra. Që e luara mafiet e kësaj. Po. Dakor. Dhe pse s'ka prova, po normalisht pushteti për çfarë as do, kjo dihet është që lashsi. Që nga Perikliu e kemi. Tani problemi është studio. Perikliu kujdes. E greku, jo baba e çulit. Tani gazi, pyetja ime është e thjeshtë, valla. Por derisa ti, sepse unë që ndo logjikës tonë, ti thua, Arjan, këtë po e bën pushteti. Pushteti ka nevojë. Bukur. Atëherë pyetja ime është, pse ti thuan, pra nga një anë thua që është pushteti i interesuar që të krijojë këtë gjë dhe nga tjetër thua jo, parlamenti nuk arrin dot, jo, nuk arrin dot të na përjashtojë parlamentin. Se nuk e kuptoj mirë unë këtë punë. Ajo që është pushteti apo s'është pushteti? Ja ta them unë. Ajo që bën pushteti është të vazhdojë tollovin brenda opozitës në kuvend. Ku flasim për njohje të institucioneve të opozitës brenda parlamentit, ka një rregullore, nuk mundet Lindita Nikolla të lexojë diçka që ka thënë diçka ndryshe nga ajo që ka thënë përpara një viti. Dhe po të citoj që përpara një viti ka thënë eksaktësisht ç'do them unë tani. Ndryshimi i përbërjes grupit parlamentar, pra këto përjashtimet që bën se kur bën zoti Basha, se nuk ka fuqi për të përjashtuar askën. Por në rastin tuaj, ku edhe ti ishe pjesë që përjashtua Sali Berishën dhe edhe shumë të tjerë nga grupi? Ajo, Sali Berisha nuk është bërë me vendim grupi, është bërë me vendimin e jo, Sali Berisha, Basha jo. Pa u konstituar ende. Jo, Sali Berisha, pra ata 10 deputetët që përjashtua me mbama. Ka patu një vendim të grupit parlamentar. Që ishte shumica në atë kohë. Që ishte shumica nga krau tjetër. Nga parlamenti u mor. Pa tjetër, vendimet e grupit parlamentar, sigurisht që merren në këtë rast ati nuk mund të jetë vendim grupi. Në këtë rast përbërja e grupit është e tillë, 80% e grupit apo 90% e grupit nuk e mbështesin asnjë prej veprimeve që kryen. Dhe Lidhina Nikolla thua ti, dhe nuk mund të ekzekutojë gjë të tillë. Po patjetër që nuk mundet, pa vendim grupi parlamentar nuk mund të bëj asnjë ndryshim, as përbërjes grupit parlamentar, as kryetarit grupit parlamentar, as presis. Po si do e bëjmë grupin parlamentar? Ky është debati, po si do e bëj pra? Nuk e ka bërë, çunë sepse ta bëjmë dhe do mbajmë. A do të shkelni rregullin? Rregullat për të shkelur janë bërë. O gazet, të lutem, do jemi me këmbë tokë të merrem real politikën. Jemi krejtësisht me këmbë në tokë, sigurisht që do dënte ta bënte, po është e pa mundur për të bërë. E ka bërë dhe do vazhdojnë të bëjë. Nuk e ka bërë, sepse fjala vjen më sot kam qënë në konferencë të kryetarëve, si kryetari grupi parlamentar të partisë demokratike. Po s'ka nuk është marrë vendim, po nuk ka çfarë të ndaj, nuk ka çfarë vendimi. Këtë sezon vazhdon në zoti Bardhi. Nuk ka se është e sigurt. Nuk ka se çfarë të marr si vendim, sepse nuk është një çështje që e vendos kryetaria e kuvendit. Në seancën e parë, nëse zgaboj ka qenë në datën 4 shtator, tha do pres një opinion të drejtorisë juridike. Opinioni i drejtorisë juridike ka marrë prej ditësh, e ka në tavolinë dhe opinioni përputhet me ato që përshkruan rregulloria e kuvendit. Çdo vendim që zoti Basha pretendon se ka marrë është një vendim i partiak që nuk ka asnjë efekt mbi një institucion kushtetues si është siç është kuvendi. Që kështu kjo është një çështje e zauruar, është thjesht po themi shashka e rrallës që hidhet çdo javë për të na mbajtur ne në këtë debat. Duhet dalim jashtë i debatit dhe të merrem me çështje që janë interes i qytetarëve. Këtu pastaj hyn në lojë Edi Rama që nuk i intereson që opozita të fokusohet te çështjet e keqeverisjes, te qëndrimet e tij skandaloze për Kosovën, që janë tërësisht harmonizuara si për herë të parë në histori, jo me Kosovën, po me Serbinë, dhe don që ta çojë debatin tu tek konflikti jon kush është kryetari i grupit, si u përjashtuan deputetët, a nuk të bën çudi që një shkresë datës 25 apo 26 del fiks ditën ku Edi Rama doli bluff me qëndrimin e tij në raport me Kosovën. Dhe është një shkresë që nuk ka dalë nga kuvendi, është një shkresë që ka dalë nga zyra e Lulzim Bashës. Dhe kanë dy ditë njerëzit e Lulzim Bashës që dalin studio më studio po, në vend që të flasin për qëndrimin skandalos të Edi Ramës për Kosovën, për zhvillimet që ka ndodhur në drejtësinë amerikane për një tjetër çështje që përfshin Edi Ramën, merrim kemi përjashtuar 11, do përjashtojmë edhe ca të tjerë se do të ishin më shumë. Pra ti thua është thjesht të shpërqendruar vëmendjen tuaj. Është thjesht dhe në fakt gazi për një moment leta imagjinojmë se nuk do ishin fare të probleme brenda PD-s dhe po. Nëse muzika ishte pa nevojshme, tu po çon si ka prap. Le të imagjinojmë Gazi që do kishte fare probleme të tilla brenda opozitës, që çka do ishte normale, ju do bërim një luftë frontale me pushtetin.
Kur them luftë frontale, jo, jo detyrimisht me sharje me ofendime, ëh, por do ishte një opozitë vërtet. Cila do ishte sot Gazi? Kjo është tani një provokim në thonjza për ty. Për të pasur ndjek aktualitetin tjetër, s'ka lidhje me PD-n, dhe me partinë tënde. Cila do ishte sot ngjarja që ti do e merri, do e veçoje nga thesi mafi ngjarjeve të rënda që kanë ndodhur politike të botës krimit, ku diun të showbizit, ç'a duash ti? Që ti do e merri sot dhe do ta më thoshë mua Çanit erdhën në këtë emision sepse unë dua të të rrëfej pak këtë si e shofun. Pra, cila është kjo ngjarje do të bëte ty përshtypje, po dalë ty ta zgjedhësh, cila do ishte? Ngjarje jashtë tyre që kanë ndodhur. Ja, jashtë PD-s apo them? Jo, jashtë PD-s, jo. Jashtë jashtë fushave të interesit tim, mos mund trajtoj çështje jo, politike po s'kanë me PD-n. Patjetër çështja e Kosovës, nuk mund. Pra, sot për ty lajmi i parë dhe sot të premten, që është fundjavë, fillim fundjavë, do ishte prapë Kosova. Absolutisht po. Absolutisht. Ka zhvillime në çdo moment, në çdo minutë, në çdo orë. Dhe është një situatë shqetësuese që do të kishte fokusin e secilit prej nesh. Dhe ti si e mendon se ja bëra kullës të pyetur përpara, kulla është i bindur që thotë Arian është e pamundur në këtë rajon që jemi, mënyra se si është konfiguruar gjeopolitika, ku të gjithë janë në NATO, nuk mund të thotë mes të NATO-s, mes të vendeve të NATO-s, të ketë një sulm nga Serbia në Kosovë. Ti mendon që kjo është një parapërgatitje për luftë? Jo, unë ndaj të njëjtin qëndrim që Serbia është në pamundësi për, nëse do ishte e mundur, do kështë ndollur, pa diskutim do kështë ndollur tashmë. Kosova sigurisht që është e sigurt, por po themi tentativat për ta destabilizuar veçanërisht veriu në Kosovës kanë qenë prezent dhe vazhdojnë të jenë prezent. Si e parashikon ti gazetën? Ajo që është shqetësuese në gjykimin tim për gjithë për çdo shqiptar, qoftë në Shqipëri, qoftë në Kosovë, është një sjellje e panatyrshme, e thash edhe në nisje e kryeministrit Edi Ramës. Ti mendon që Rama me deklaratën që bëri për konferencën ndërkombëtare dhe me deklaratën tjetër pastaj fundit ka thelluar pra Rama ka nisur. Rama ka nisur si asnjë kryeministër tjetër prej disa kohësh një po themi drejtimin e gishtit drejt Kosovës. Do të dikush ndërkohë, ndërkohë që duke luajtur rolin po themi e një faktori neutral në këtë konflikt, ndërkohë që Shqipëria e kam thënë dhe më parë nuk është neutrale në konfliktin mes Kosovës dhe Serbisë. Qartë, këto janë të qarta. Ne jemi mbështetës të Kosovës dhe duhet mbështesim çdo veprim të Kosovës. Edhe gjatë duke qenë se doli bluf totalisht nga qëndrimi i gjithë këtyre muajve në raport me atë që ndodhte me Kosovën, sot ka dalë për shkakun krahasova dy deklarata dhe ishte shumë e çuditshme. Brenda 50 minutash Edi Rama dhe Aleksandar Vučić bën një deklaratë që kishte identik njëjtën përmbajtje. Sot pra, identik, ishte e njëjta fjali. Para Rama duke u përgjigjur kritikave sepse ka shqetësuar realisht. Ka ndonë prapë sot mos është opinionin. Jo, sot. Ka shqetësuar opinionin në Kosovë, pra duke përgjigjur kritikave që po i bëjnë atje, thoshte i qëndroj me bindje që veriu në Kosovës duhet ta marrë nën kontroll KFOR-i. Vetëm 50 minuta pasaj deklaratet e Edi Ramës, të njëjtën kërkesë paraqiti Aleksandar Vučić. Madje gënjeu edhe publikisht dhe i merr edhe koha autoriteteve të Kosovës, ndërkohë që skapse përfshihet ku nuk ndihmon dot, gënjeu duke thënë që kjo është një kërkesë e presidentes së Kosovës. Dhe detyroi Vjosa Osmani në situatë ku ndodhet sot Kosova që bënte një deklaratë që përgënjeshtronte kryeministrin e Shqipërisë. Shqipëria në këtë debat e ka shumë të thjeshtë. Duhet jetë përkrah institucioneve të Kosovës, duhet jetë e unifikuar në qëndrime me institucionet e Kosovës dhe nuk mund luaj rolin e propozuesve neutral që duhet bërë kjo apo duhet bërë ajo pa u konsultuar qoftë me kryeministrin e Kosovës, qoftë me presidenten e Kosovës. Prandaj sjellja e tij është realisht shqetësuese, ndodh për herë të parë, sikundër në gjykimin tim, po ka shqetësuese, është heshtja e presidentit të Republikës. Është mjaftuar, ka heshtur presidenti i Republikës. Nuk ka heshtur ditën. Po them mendimin tim. Atë si deputet mund të pyesësh ti presidenti, ditën e luftës ja ta mbaroj. Presidenti, po e di. Presidenti i Republikës, presidenti i Republikës ka bërë një deklaratë në nisje, pa diskutim që presidenti i Republikës duhet e ka për detyrë të kërkoj kryeministrit të mbaj qëndrime që përputhe me politikën e jashtme të Shqipërisë në raport me zhvillimet në Kosovë, patjetër, në Kosovë. Që mos përsërisim patjetër. Vetëm fjalë e dytë, nuk mund të hesht kur shikon që kryeministri mbajnë qëndrime që bie ndesh
me qëndrimin e institucionit kryeministit Kosovës, me qëndrimin e institucionit të presidentit të Kosovës. Pra, kur qëndrimet e për që shfaq kryeministri janë në kundërthënie, në kundërshtim me qëndrimin e institucioneve të Kosovës, është detyrë e presidentit të Republikës të shpreh në gjykimin tim qëndrimin e emër të Republikës së Shqipërisë. Tani i nderuar deputet, unë duhet t'ju them tre gjëra. E para, e thash ato që presidenti në këtë kohë për këtë çështje dhe nga fillimi për punën e veriut të Kosovës ka qenë në pozicione diametralisht të kundërta me ato të kryeministit, vetëm sa ai ka zgjedhur të mos bëjë show sepse çështja është kaq delikate, saqë ai duhet të flasë, ai duhet të flasë me gjitha palët. Ju dëgjova të shkoj. Okej, ndjes. Pris. E dyta, për çështjen e kryeministit. Unë mendoj që jo vetëm kryeministi, por pjesa më e madhe politikanëve shqiptar nuk din çfarë flasin. Unë të garantoj që 90 ju jeni jurist dhe mund të shkoni ta lexoni 99.99% e politikanëve shqiptar nuk e kanë lexuar marrëveshjen e Kumanovës. Nuk e përfshi këtu dhe zotin Rama dhe nuk e din që Kfori nuk mund të marrë funksionet të një policie. Janë institucione të tjera ato që bëjnë policinë. Maksimumi që mund të bëj është ajo që tha kryeministri i Kosovës, të shoqëroj policinë. Pra jo të kem patrullim të përbashkët të kufijve. Pse? Sepse Kfori detyrën e vet. Po flasim kufirin këtu, po flasim në pjesën brenda. Nuk e bën dot pra se nuk është polici aria. E ka pasur nuk duket fare në rrugët e Mitrovicës. Jo, më duket në rrugë, por nuk është polici, nuk bën punën e policisë. Nuk shkon dot Kfori të bëj, ka shkuar Euleksi. Po çanë në rrugët. Është shoqëruar. Kfori bën ruajtje. Është prezencë psikologjike. Kfori bën ruajtjen e kufirit të territorit, rrin në kazerma vet repartet e Kforit, janë të vendosur në kazerma. Ka disa reparte të policisë ushtarake të Kforit. Tani Rama pse e bën tani se Rama nuk beson se nuk e di valla. Rama nuk e njoh si kaq naiv tani që bëj rrafa. Ky Rama që përmend ti është ai që solli një budallase gjën çaka ministër të jashtëm, të lutem. Atë është lutem tani. Mos po të paqë të kufirin sepse vije kufitare shumë e madhe. Të lutem tani, çështja është që këto janë çështja tema serioze, politikanët shqiptarë nuk lexojnë. E kanë problem të madh me gjë. Duhet tulen të merren vesh me një tjetër. Por edhe një herë, është koincidencë. Vuçiçi thotë një gjë tani. E treta, të mbaroj. Po këtu tani, na duhet ky sjarim me anajote o burr. Tash nuk mund të thuash e para, kryeministri i Shqipërisë ka detyrë të merret me Kosovën sepse ka shkuar në kushtetut. Po, dakord. Dhe kush thotë që kryeministri i Shqipërisë me qendrimet që mban i shërben Serbisë ja kaput paq kot sa çka kaput Rama kur thotë duhet marrë Kfori detyrën e policisë. A dakord, pra ti nuk je dakord as me njërin as me tjetrin. Po sigurisht, por sepse është një çështje komplet tjetër më burtësh. E ka detyrë kryeministri i Shqipërisë, kushdo që të jetë. I pra. Të merret me atë punë. Gazbardi thotë se pse mban këtë qendrim, pse s'mban qendrim. Tash Gazbardi është me drejtën e vet sepse është politikan dhe është opozitë dhe mund të diskutojmë pozitat. Unë si ekspert duhet të them thelbin. O Rama ka drejtë të shoh apo jo? Rama ka drejtë apo jo? E treta. Jo pra. Rama ka të drejtë të bëj propozime, por nuk e pyet kush sepse vendimet i tij. Ata mos e thuaj. Rama ti di që është klube të larta në botë. Po nuk ka klube orë jam tash. Ka. Po nuk ka klube orë se ato, edhe ato klubet i njoh më mirë se ty unë sa të tjerë. Tani po them një gjë tretë. Tani që Rama është lloza ti ti e di. O tani lëre këto tash të mori. Mori një budallaj vumi në sërt jashtëm. Mos e thuaj 100 herë tani se nuk e thua. Po e bëri orë. Po mos i thuaj budallaj. A e bëri më valla? Më keq se budallaj. Jo, s'ishte. A di ti ç'i bëri kur vajti një parti opozitare atje në Maqedoni? Apo parti opozitare shqiptare atje në Maqedoni. Kur vajti i tha zoti ministër, kemi sjellë këtu me libra se kemi dëgjuar që ti lexon shumë. Po lexon ai, më lexon. Lexon, ja. Dakor, çuni ka njëu. Dakor. E treta që të vim në gjëra serioze. Një ish-pronar i një universiteti privat e kishte qef edhe e mbante me vete që do. Po, shqyr se paska pas qef. Ishte i lexuar. E treta që është më e rëndësishme. Shteti është gjë serioze. Këto gjëra nuk bëhen fillim me Twitter pa bërë dokumentat. Shqipëria ka trupa në Kosovë. Shqipëria është pjesë përbërëse e trupave të NATO-s në Kosovë dhe është pjesë përbërëse e një misioni ndërkombëtar në Kosovë që bazohet në detyrime politike dhe juridike që Shqipëria i ka angazhuar ndër vite, pavarësisht se kush ka qenë kryeministri dhe presidenti. O kulla të lutem. Dhe këto gjëra duhen bërë në mënyrë serioze. Shqipëria duhet të kuptojë, klasa politike shqiptare, pavarësisht nga detyrat që kanë, pozitë, pushtetet e tjera, kuptojnë që kanë detyrime të jenë serioz. Po ku kishte qytetarët e vetë? Ku kishte dakord me gazin? Vetëm një pyetje e kullës, mos e ka për vijën kufitare, sepse vija kufitare është e pamundur të kontrollohet. Kjo është kërkesa e Kosovës. Vija kufitare fori kontrollon Kosovën. Mos e ka për vijën kufitare që të fori. Po prandaj të thashun, s'ka lexuar Kumanovën se vijën kufitare edhe sot Kfori e ka. Dakor. Madje ka me detyrim ushtetit. Ora që ndodhen në Bajsk.
Banjska është brenda, nuk ka lidhje me vijën kufitare. Sa larg vijën kufitare? 20 km anë. Jo, janë futur brenda ata. A është 20 km larg nga banjë? S'ka lidhje me brenda. Dakor. Po pastaj çështja është ogulla kur iri nga mali se më intrigoi ajo pjesa që iri nga mali që ngjitin malin kështu. Ajo rruga ku të nxjerr kulla se ti do të vish. Ajo nxjerr mbrapa malit, që pastaj kur zbret shkon drejt kufirit me Serbin dhe del në Novi Pazar. Po pastaj kur kalon atë ngjitesh Novi Pazar ose shkon këtu ku bën. Sa sa minuta duhet ta bësh me këmbë atë të vesh? Me këmbë bën për disa orë, me makinë e bën 20 km. Po makinës kishte kulla. Po kam pas makinat nga mrapa, ti e pe qatë gjipa shkishin dhe... Nga mrapa po, po them për të vajtër të makinat, do të ngjisi malin ata. Po mirë me kalun malin, unë gjithën dhe i... Kanë të rejqyur të plagosur. Ki parasysh, Arjan, ki parasysh, që aji armatim, ja ta kishin, dhe për të përdorur, kërkon stërvitje të pak të një vjeqare, nuk është është një gjë që dole malin dhe mërën në qiftë. Pra që ata, për sa ku janë përgatit për të përgatit? Unë mendoj që ata kanë qenë pjesë, unë mendoj që ata kanë qenë pjesë grupimeve speciale të Serbisë Kosovë prej vitesh, disa prej tyre kanë marrë pjesë në luftat në Bosnjë e këto gjëre dhe tjera. Po trajnimi, apo bëjt e nga pjesë nga Rusia, ky është se bebi tjetër. Beogradi, me që drejtojt nga një mashtrus, klasik, ka përdorur çështjen Rusi si presion dhe perëndimit që t'i jepnin koncesione pikërisht Kosovë. Pritani nga opozita. Çështja, kullase e morën prap. Çështja tregon që s'kishte Rusi, që kishte vetëm Serbi. Nga ajo të zhë. Tani fillon të thuash perla, sepse kur folën bashkë vëllim të emisione për këtë s'më the nga këtë gjë. U desh Gazbardi të ajo që të nxirje ti, të nxirje këtë gjë. Unë të bëj një çan pyetë. Jo, jo, po të njëjtën gjë. Pa tani kur themu ç'thuhet nga Kosova plak tani çdo më thonë këtë gjë. Ti e di. Kjo që nuk e thon gjithmonë. Po lere bur tani, po jesh aty ja bash. Do të çfarë do dhe kur do. Po jo, më bur tani. Do të lësh të thotë çfarë do. O gazi. Nuk është nervoz, më është i apasionuar ai dhe ka një ndryshim kursi kulla, shofun po do ta prisë jemi duke studiuar të punën. Nga sezoni kaluar ishte më tani hop ka një kuptohet mirë, pse po do kuptohet. Çfarë ndryshim kursi? Ka punë kursi. Kursi. Jo kursi, jo kuptimi. Kursi jot nga kursi jot. S'ka mund nga kursi. Jo, jo, sezoni kaluar ishte kështu. Tani ke thua të bësh pak, do të thënë, ke mësuar. S'ka lidhje un për këtë çështje. Ka lëshu këndi, këndi jot. Un për këtë çështje po ta them. Jo për këtë çështje më bëu. S'kam për këtë çështje kemi folur bashkë. Folim brava. Po patjetër. Po rregulli jemi, më pëlqen shumë kjo gjë. Okay. U vdes ku njerëz ndryshojnë, vetëm budallin ndryshojnë me ditë, ti e di. Më ndër gazit lutem. Nga kjo histori valla. Po ti ishe sot kryetari i PD-s, ti do dili të bëje një qendrim? Po ti ishe ti sot kryetari i PD-s, ti ishe qendrimi i zyrtarëve. Edhe pa qenë kryetari i PD-s. Po vetë që më thënë që mos përsërisim gjë të tjera. Po, un kam bërë një propozim konkret, kuvendi i Kosovës ka miratuar një rezolut që dënon sulmin dhe përcakton disa detyra dhe disa hapa që do duhet ndjekin institucionet e Kosovës, kam gjykuar dhe vlerësoj që të njëjtën rezolutë. Cila është ideja jote? Të njëjtën rezolutë do duhet të miratojë dhe kuvendi i Shqipërisë. Spari duke i përcaktuar linjën që do duhet mbaj qeveria shqiptare në raport me këtë çështje dhe së dyti për të ndihmuar për mbushjen asaj kërkese që ka Kosova për një hetim ndërkombëtar mbi rolin e Serbisë në organizimin e sulmit të 24 shtatorit. E përsëris dhe e them, nuk tha askush që nuk do duhet institucionet, qoftë kryeministri, presidenti, kuvendi, pra çdo institucion i shtetit shqiptar të merret me çështën e Kosovës, e kanë për detyrë, neniteti kushtetutës i ngarkon me këtë detyrë. Ajo që unë thash është që ne nuk mund të bëjmë propozime, nuk mund të mbajmë qëndrime që janë 360 gradë ndryshe nga qëndrimet e institucioneve të Kosovës. Pra në qoftë me një fjali. Me qemi të Kosovë, po dojnë një sfitën. Në qoftë, në qoftë, po ju mëse nuk hytë të këprovokime të tonë. Në qoftë, a okej, në qoftë, ke ndryshuar pra edhe Çani. Në qoftë se institucionet e Kosovës, tonë se ata janë e kanë mundësinë dhe treguan që e kanë mundësinë të garantojnë rendin dhe sigurinë në veri të Kosovës, nuk mundet kryeministri shqiptar që thotë do duhet hiqni policinë, pra kontrollin e institucioneve të Kosovës mbi një pjesë territorit të saj dhe do duhet ta marrin nën kontroll situatën forcat tekforit. Ajo që tha Kulla është e vërtetë, ata reagojnë në një situatë X, pra është situata ku shkon në nivelin 3, sepse përpara atyre do duhet veprojë Euleksi, që edhe në këtë rast nuk ka vepruar sepse policia e Kosovës është treguar tërësisht profesioniste dhe është treguar një menaxhere e shkëlqyer situatës që ndolli në 24 shtator. Tani pyetja ime është kjo.
Unë e kuptoj që do jeni opozita dhe do bëni opozitë dhe shumë mirë bëni. Por ju jeni edhe antar të kuvendit të Shqipërisë. Jo, nuk është çështje opozite. Dhe jo, keni edhe një grup parlamentar sot për sa 43 vetësh. Po. Para disa muaj, Qeveria e Kosovës, këto dy grupime që janë tani skem më kohë, që se shtrohen kështu, po pra 11 ditë ka futur kancullin. Po, po kanë mbarova, sa folë ti mbarova. Fal po. I ka futur këto dy organizata në listë zezë. Dhe ju thoni Rama kështu, Rama ashtu. Tani ti bëj një pyetje. Pse nuk i propozoni ju në kuvend, nëpërmjet një rezolute, qeverisë shqiptare, ti fusi këto dy organizata dhe ti deklaroje organizata terroriste? Pa diskutim që... Ky është shërbimi që mund t'i bëni Kosovës të dyja palët. Pa diskutim. Po bëjnë pra, pa diskutim, si këndër besoj ju e dini që kjo nuk është një çështje. E kuvendit shpallja atyre në listë zezë do duhet bëhet ju bëjeni, pastaj punë qeveria, pa diskutim që mund të ketë rezolut nga kuvendi, po eksaktësisht unë po them këto, nuk ka nevojë. Propozim konkret këtu kullës. Nuk ka nevojë, nuk ka nevojë Edi Rama që të marrë. Rezolutë. Ora ju është puna e Edi Ramës, ora ju si opozitë çfarë do bëjmë? Por çën jam përkërcish, e thash pa çka do bëjmë. Spari një herë, po e nisim nga ajo gjë që është imediate për Kosovën. Kosova ka kërkuar një hetim ndërkombëtar të rolit të Serbisë. Dhe qeveria shqiptare, edhe për shkak mekanizmave që i ka më të shumta se sa qeveria e Kosovës, do duhet ta nxisë këtë hetim ndërkombëtar. Pra të luajë rolin e saj në mbështetjet e saj kërkese. Dhe për këtë kemi bërë një propozim me mbarova, një propozim konkret në kuvend për të miratuar të njëjtën rezolutë që ka miratuar kuvendi i Kosovës, për të qenë në të njëjtën linjë të dyja institucionet dhe për detyruar qeverinë shqiptare të jetë në të njëjtën linjë. E kuptova, pra dakord. Bravo Kulla. Tu pëlqeve ishte mirë shumë. Një pyetje po, vetëm se dëgjoj. Jo, janë tre, po janë shumë të shkurtra. Jo, jo, tre, jo tre, jo tre të vogla, të shkurtra. Atëre do më jepni llap që do mbarojnë dhe pyetjet tuaja dhe përgjigjet e Gazi për 2 minuta? Po, patjetër. Jo, pa për spaku pyetjet marr një orën pastaj. Jo, jo. E para, do ta pyes për çështjen shumë problematike të timsit. Do ketë tim parlamentar apo jo? Përgjigje shkurtë, bravo. Ne kemi bërë kërkesën, sot majoranca nuk ka dhënë konsensusin për hetim parlamentar. Iku, njëra, e dyta, e dyta. Bravo, bravo. Ka ardhur një listë me non grata nga Britania e Madhe gjatë verës. Ka në një person nga opozita, je ndjeni? Nuk kam djeni, kam pyetur mbi këtë çështje pasi kam dalë lajme dhe nuk e kam konfirmuar dot këtë informacion. Okej. Dhe tre. Pra nuk më është konfirmuar që ka arsye zakonisht. Jeni në djeni që në ditët në vijim mund të ketë arrestime nga opozita dhe po bëhet hetim pasuror për disa prej tyre? Po, jam në djeni. Okej. Faleminderit. Ua, kjo meriton të paskemi DJ Redin. Kjo meriton të një big up. E pesa intervise shkurtër, pa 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 pa. Bravo, ka mucho bravo ai papa. Mucho bravo. Lasam kapuçia gjë. Po ishte më bërë dhe ashu, më da këshim bërë dhe intervjisë të mamë. Jo, nuk është momenti. Oke. Dhe gjë mua, kjo ishte, pështë të samerë, ja, kjo ishte. Po kjo kërkon dhe... Pa tjetër. Bashforsi një të përgjithë shkurt. Se po vëlloj bashforsi. Të bëhyri, e kështë, i ku marë. Ja, po ishim pyte. Ajo do pap, pap, pap. Ishim pyte direkte. Sharp, kjo do mbajt. Kjo do mbajt më dhe kjo do pritet. Praf, si i leksion gazetarie. Je i mafë, Karamusho, bravo. Pyte curit. Tu do të bësh formë Karamush apo e ke më të shtruar si filozof që je? Po mund ta bëj në çdo lloj forme. Okej, okay, vetëm ki për arsye historike ke vetëm 1 minutë kohë dhe pyetja të jote dhe përgjigje. E para, dua të kuvizimet kohë. Dua të kuptoj ka ndryshuar zoti Bardhi, a jeni më i opinionit që Berisha është baba i Zenit edhe vrasë si Gërdecit? Nuk besoj se jam sot këtu për të rikonfirmuar deklarimet e mia në një situatë konkrete. Sa herë të përsëriten situata, unë do të mbaj qëndrimet e mia. Në konfliktin brenda Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi ka zgjedhur këtë strategji. Nuk vepron kur për të sulmuar një kolegë veti pari, i përgjigjet çdo sulmi dhe të pavërtetë që thuhen në raport me mua. Pra nuk kam hyrë kur veti pari në konflikt. A është e vërtet që para disa netësh, në mesnatë në pallatin tuaj, ka ardhur poshtë një deputet i Partisë Demokratike mbështetës i zotit Basha, ju ka thirrur dhe kur keni zbritur poshtë ju ka thënë ndër të tjera mes lotësh që kandidatët në Partinë Demokratike. E kuptova për çfarë e ke, nuk ka qenë para disa. Jo, po do ta thot për publikun ai, jo vërtet. E them unë, s'ka problem. Jo, po do ta thot të mbaroj sur për publikun. Ja them unë, e them unë. Jo, nisi një sekond, po nuk është e qartë për publikun. Okej, ndjes. Po duke qarë mes lodhësh. Jo, nuk ka qenë duke. Prit, prit. Ta mbaroj. Duke u ngashëryer mes i prekur. Duke i thënë çfarë zuri? I shqetësuar, pa. I shqetësuar të mes të natës, po ju lutem mos më tregoj që erdha e kështu se më prish punë. Jo, as to s'kam. Prit.
Dhe që i ka thënë? I ka thënë që deputetët, do me thënë një nga eksponentët kryesor të Partisë Demokratike, ka marrë lek nga majoranca për të caktuar kandidat. Po, është vërtet. A, është vërtet kjo? Sigurisht nuk ka ndodhur këto ditë, ka ndodhur gjatë kohës fushatës. Nuk e di nga e ka curi këtë informacion, po është e vërtetë, nuk e mohoj. Ti e di që unë kam shumë informacione, përfshirë dhe kasaportën. Si ishte kjo tani mësu, se kapa më... Para disa ditë se gazi e qonë më përpara që ta shmangi vëmendjen. Jo, jo, ka... Po është palatit të gazit, një deputet në mes të natës, u dëgjua që i thriste... Deputet i kujt? I Partisë Demokratike. I kujt grupi? I Bashës, pra. I cilës PD, do më thënë. I PD-së së Bashës, u dëgjua që i thriste mes të ulët, o gazi, o gazi. Mos ja fut kopse s'kishte telefon. Një sekondë më gaza, mamë se është e bukur kjo. Po e bëri. Po mamë e bëri dramë. Ta them më kjo na duhet. Po ta them më. Mos është dramatizo kaq shumë. Po të kishte po te 1 minutë kokë ka marr. Po ka sa gjëra më ishte. 10 minuta duke zbukur. Jo, bëj në shok. Po të kishte telefon, nuk të vinte poshtë pallatit, se ti thoshte në telefon. Jo, po ka pasallë se është përgjigjë. Përgjova. Përveç asaj më kishte figurë. Po çaj se kjo pagesë pas nuk e mora vesh. Për të kandiduar pra? I thiri gazit nuk dëgjonte gazit, i thiri disa herë. Po çfarë ka gazit, gazi ishte në shtëpi? Po prapë. Fakti që nuk dëgjoi gazit, dëgjoi dikush tjetër që ishte student im dhe më tha mua. Mo, po se nxit burimin më bukur. Jo fare, ish student im që më tha mua, asgjë nuk kuptohet. Po, pa emra imi gjithçka. Ëh. Dhe skena është deregjistruar me telefon ka pa. Se do të dhe dekve nga poshtë. Po, e bëri film, e bëri film. Jo, po është, ja ti ma konfirmove. Ti e di që unë di gjithë shka. Ata them... Dhe zbrit gazi me bijama poshtë, në katë parë. Êshtë të kjo se këtë? Po jo, më rëbun. Êshtë nuk ishte. Jo, kjo të ishte, të ishte. Bijama, e kam video. E kam video, e kam video. A i ka informacion bi thejnë bine. Gjësë dhe sigurisht jesë më vërë. Unë jam kurios që më mbeti bë gazi me lullin në parlament, se janë një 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 në moment dhe revizime që duha, ja këto. Deli thot gazi qa kje se shkunde gjithë palatin dhe aji dhe me thënë ishte mes lotve dhe me nga shrimë... Po e shkunde palatin, atë e që tiri me zëtullet. Po pe zëtullet, po nga që ti nuk e përgjigjesh, natën, a i fillon dhe po e ngrin dhe zëri. Dersa ti në një moment dhe të gjove, po ndërko një a dy plaka aty dhe studenti im kishin... I kishin shkrepo. E kuptonë. Sepse ti e ke shpinë dhe një kompleks që ke shumë gjitone, kuptonë tani se mos futemi tani aty. Edhe i zbret këj, thot, qa ke, i thot, tjere tje, se mund bëngë të mua bete dhe ditën, jo, i thot, a i se më shikojnë këtë nga Basha, thot, dhe më marim qafë. Dhe jep një informacion, se këta spionoj një tjetërin. Një informacion? Po. Dhe qa i thot? I thot që një nga eksponendët tanë të Partisë Demokratike të Vullës, jo, Vullën ka gazi, të Logos, të Bashës, dhe nëse, ka marrë lek, 200.000 euro e lartë, për të vënd kandidat për kryetar bashkije këto zgjedhjet e fundit. Dhe jep një list me emra dhe me lek. Kush ka paguar këpra, se nuk e kuptova? Tani këto le t'i thot gazi, po si tha gazi i them unë. Le t'i japim, le t'i japim mundësim t'i thot. E kam në video këto. Edhe kjo? Po, po, gjitha. Që tani të bëjmë... Gazi e pranoj, më duka në bëjmë, pranoj gazi. Jo, jo, ajo që pranova në shkjo, që po ka patur një kolegë timin, që më ka shprehur një shqetësim të tillë, sigurisht gjatë fushatës zgjedhore, nuk ka lidhje në këtë moment, bazuar në informacionet që kishte marrë në disa burime, njëri prej cilve konkret mbi këtë çështje. Po mbi këtë çështje se nuk ka ndodhur sigurisht në ato përmasat që ka ndodhur fikse që themun Curri, sigurisht që ka qenë një shqetësim konkret i një prej kolegëve të mi. Po ja më çaf korruptiv më. Kjo është vërtet ai pranoi. Patjetër. Gazbardhi e pranoi. Ky është Ore gazi një sekondë, po tani një sekondë o gazi, po kështu janë llafe prapë, kur se janë të konfirmuara. Pa diskutim për shqetësim, unë nuk e di më. Shqetësimi se janë llafe nuk është ose nuk vite prapë. Idealistë në burisë. Po tani ja, ti një kujt. Tani e shtoi dozën, tha edhe listën dhe prandaj ishte lista me emra, prandaj duhet të vinte në mes të natës. Ore zotrik, fakti që është paguar 200.000 euro që thëti mola. Po. Kush ka paguar këmë rgase, më të shmëndë e më rëburë, nuk këtoj gjipë që... Tani që mos hymë në këtë... Po së hymë të të desë një desë nuk mua. Nuk hymë, se po tishtë për ty, unë kësha dalë dhe kësha mbajtur qëndrimet e mija publike. Sigurisht episodet të kësaj natyre dhe informacione... Informacione jo ndollin, nuk ndollin, për mua nuk ndollin. Po them këtë që do them tani, informacionet të saj natyre, sigurisht që më kam bërë mua të kem një këndvështrim pak më të gjërë mbi atë që po ndollë
në Partinë Demokratike, apo qëndrimet që unë do duhet mbaja në raport me zhvillimet në Partinë Demokratike. Dhe kanë shërbyer dhe informacionet saj natyre, përveç rrethanave edhe shumë analizave, po themi, politike edhe logjike, që unë të kem këtë qëndrim që kam sot në raport me zhvillimet brenda Partisë Demokratike. Është filmuar kjo, Turi? Është filmuar. Është filmuar. Në momentin kur është larguar personi, zotëria në fjalë, ka parë përreth apo ka ikë direkt i pavëmendshëm? Jo, ka ikë brenda i pavëmendshëm, ka qenë dhe i përgjumur ndër të tjera. Kjo se i hapi goja vazhdimisht. Kjo nuk ndodh, sepse unë zakonisht le shumë vonë në darë, që kjo nuk ndodh ajo gjë. Për momentin, për momentin, gazi që më sportivitet, që ka tani Partia Demokratike vetëm një gjë, për momentin, vetëm i nguli fuga me vaj, tani to janë mbushje kot. Atëherë vërtet kemi të bëjmë akt korruptiv. Një sekond. Një sekond, se 8 minuta bie gongu. Gaz, mos më zgjidh sekond. Okej. Jo, le këtu. Të lutem. Ata kush është kryetari i PD-s? Ti përgjigjesh. Nuk ka pa presidenti. Për momentin nuk ka kryetar. Asnjëherë s'është kryetar. Për momentin nuk ka kryetar. Tani, mund të bëj vetëm një pyetje? Jo, po pastaj do mbetet pjesa jote se. Jo, e kam shumë të shkurtur. Në një emision para 3-4 ditësh që ndoqja me shumë vëmendje. Zoti Bardhi, datë kuptohet që 2025-ën, kjo është një rrugë e gjatë pra, që është futur dhe zoti Bardhi te kthimi ke Berisha, në 2025-ën nuk bëhet fjalë për fitore, datë kuptohet. Pra i bie që do fitojnë 2029 po mund. Jo, atë ta kemi thënë. Kjo do një shpegim për publikun, sepse duke si kur përpërët orën biologike të Berishës mbaroj edhe të marrë është partinë të Berishës. Spari njërë nuk jam rikëtyr askund, jam në të njëtin pozicion që kam qënë. Jo, mbarova, vetëm një fjalë. Jo, po të vetë se të më qurit, më ti në regu. E mbarova, nuk jam rikëtyr askund, jam në të njëtin pozicion që kam qënë. Sigurim që kam ndërmarë hapa në mpërgjesin që më nga ngarkuar qytetarët për ta bërë opozitën funksionale. Ajo që kam thënë është që në qoftë se gjendja në opozitë nuk merr drejtim në një kohë të shkurtër, sigurisht që kjo gjendje e rënjes opozitës do të vazhdoj edhe për te 2025-ës. Pra në qëse ne vazhdojmë në konflikt deri në zgjedhjet e 2025-ës, t'jeni të sigurt, e kam thënë, nuk është sekret. Kjo Edi Rama merr më shumë se 100 mandate, pra në qëse vazhdojnë konflikti jonë edhe ne vazhdojmë e përfshihemi të kjo gjëja, ndërkohë që do të duhet bëjmë alternativ për qytetarët, Edi Rama merr një rezultat edhe më të thellë sa i që mori në 14 maj në nivel kombëtar, dhe situata sigurisht do të shtrihet për te 2025. Ti beson që mund të ketë një mundësi në 2025? Pa diskutim, në qofë se ne... Me Berishën në krye? Ne, jo, unë jam, kam alternativën time, apo idenë time, zgjidhjen time, se si Partia Demokratike dhe opozita ndërsi mund të bëhet alternativë konkuruse për zgjedhjen e 2025-ës. Në këtë moment kam zgjedhur mos bëj propozime për zgjidhje në televizion, sepse ne jemi në fazën ku nuk po flasim për alternativë qeverisëse, ku ne praktikisht nuk kemi opozitë funksionale. Pra ato që nisëm në nisje. Ne në vënd që të shkojmë kësaj të hënë, të shkojmë dhe të flasim për çështjet që janë halle të shqiptarëve, ne do flasim për shkresën që ka sjellë Kuvend Lulzim Basha. Kupton? Javës tjetër do sjellë shkresë tjetër dhe heqë tre të tjerë dhe do merret Linda Nikolla prapë si intereson Edi Ramës të mbajë në prandaj absolutisht po na stavë. Ikën kohë, erdhën 2025-at. Po ikën kohë. Sa më shumë kohë humbim, aq më larg është bërja e opozitës alternativ për zgjedhjet e 2025-s. Gazi e maf. Lëre sepse çfarë Hollywoodi do thuash para këtij Hollywoodi? Jo, vetëm ja vështirë mos u shqetëso. Tandësh ti. Po edhe çuri më thot. Po Hollywoodi, do të thonë ajo që do thot regjizori është kryekëput më poshtë nga Hollywoodi që bën këtë. Në fakt i vetmi që bëri Hollywood sot ishte ti. Jo, ka çfarë regjizori? Pritet të shkëlqejmë. Si e pse jesh në rrugë, mos u zgjidh. Por të ikur, dhe por të në kryja si që e kemi rrën pasohë 23, jo? Fiksa u do dhe 5 minuta. E me i dhe atëzohë, vullim të lëmë për javës tjetër, ka drejtë curi, me curin zdo të djekim sot, por aman curin sot së mund të...